Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nuk mori 120.000 euro, por pastruesja i vodhi rreth 540.000 euro. Çfarë ka ndodhur me ish këshilltaren e Arben Ahmetaj? Zbulohet pronësia shtëpisë ku pastruesja Rozeta Dobi vodhi rreth 120.000 euro, që u sekuestruan ditën e djeshme gjatë një aksioni të Policisë së Tiranës. Rozeta Dobi dhe djali i saj Havier Dobi u vunë në pranga pas denoncimeve nga disa prej pronarëve të apartamenteve, ku ajo kishte punuar si sanitare dhe kishte vjedhur shumë të mëdha parash. Një ditë më parë, policia i kishte sekuestruar 120.000 euro, ndërsa ditën e djeshme, gjatë kontrollit në banesën e sanitares, u gjetën rreth 400.000 euro të fshehura tek tubi i aspirimit. Banesa ku është kryer vjedhja ndodhet në rrugën e Kosovarëve, ndërsa mendohet se vjedhja e 120.000 eurove dhe disa sendeve me vlerë ka ndodhur më datën 15 dhjetor, kur pronarja e apartamentit ndodhi në SBA. Mësohet se banesa ishte marrë me qira nga Alda Klosi, ish drejtore kabinetit në kryeministri dhe ish këshilltare në Ministrinë e Rindërtimit. Pastruesja ka mbi 5 denoncime për raste të mëparshme, ku thuhet se ka vjedhur në banesat ku ka punuar edhe më herët, ndërsa është e paqartë se sa prej rreth 530.000 eurove në total janë vjedhur në çdo banesë. Në polici në Nebir kanë pranuar se 80.000 euro i kanë marrë në një banesë të vetme. Në total pastruesës janë sekuestruar rreth 530.000 euro, nga të cilat 120.000 euro ditën e mëparshme, 402.000 euro dhe 8.000 dollar dje dhe si dhe tre makina, të cilat përdoreshin nga djali i saj, Havier Dobi. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.